I Limeta ka bërë një gabim shumë të madh. Sepse nuk kanë ndërtuar një sistem meritokratik të matshëm dhe të barabart për të gjithë. Ka besum shumë se ç'duhet dhe pasaj zhgënjur. Prandaj që të mos zhgënjet Ilir Meta dhe shqiptarët nga Ilir Meta në të ardhmen, do të kontrolloj përpara dhe do të ndërtoj një sistem meritokratik të hekurt.